Mirë shumë rikthehemi në studio. Rikthehemi. Na është bashkuar një ftuar. Një ftuar shumë veçantë, shumë i lezetshëm. I veçantë fakt. Domethënë është i ftuari i parë që nuk heq syzat në këtë transmetim. Ajo është i dyti në fakt. Është Gjoka. Jo. Aleksandër Gjoka. Dhe i ka pasur tretja për. Tretja, pra. Është Destina. Po ti mund të mos më thuash këto gjëra, dhe të më ndjekësh bisedën që bëja. Gjithsesi është Escobar sot me ne në Pop Culture. Ç'ne ky emër? Presim koni vogël, domethënë shokën si është Esko. Okej. Atë në bazë domethënë text, dhe më thonë fjallë të rap bars, ka dollë bars, Esko bars. A, oke, nuk është se ka lidhje me atë Esko bar në famë shumë... Jo. Nuk shumë drogë me këshumë... Jo. Këtë këtë tipë, Lora Shkronja është i bënë herë pas tërës, edhe të këndra kokaina, a nuk ishte cocaina, si që është zakonishme, ishte koka... Po, e kone kom drua, din, si e folim nalë, më thonë në Anglija, të më kokaina. Mirë shumë, oke, në fakt... Shikonde, shikom njerë, duke ko. Drake është a i mo? Drake, po. Po nga që pashtë të performansën me Madonën që ku i ka fshojt dhe buzat dhe mërzit dhe fshojnë. Se më shtes për Madonën. Po? Edhe tasha se e kisha qef shumë, po gjithë e si me qëti paske shok e kam qef edhe sot. Me qëtë paske shok, qa me tivi ka drejt për Madonën? Se di, nuk di o kom për public, nuk do më thonë o kom public stunt. Pa më përnë me në atin. Shok value. Oke, më të rego një qikë si e gjeti me Drake-un? Unë jo kom qenë këto mas parti në taku. Kjo është qëtë rëgëtua, ko jam një Ryan Bethran, ko në shok jam i gusht, shok jam i gusht kë. Ka të ku me këto i në pakon, ku i në pakon? I në pakon i në diskotek, në Lunder. I në taku, të në, në ka shku, të më thonë, një ajta dhe, i në bu shok. Të në komik, edhe komik, të më thonë, të shpia këti në Toronto, komik, këm qenë me ta. Dhe, të në bërë. Së të në zjoshti në mëgjes? Ua, po pi kafe në mëgjesit? Po e pi me Drake-un pashtu. Nuk besoj që Drake pi kafe në mëngjesi, duke patur parasysh që çun që punon natën zakonisht, se kanë përgjithë muzikantët më shumë punojnë natën, sa aty atëri vjen frymëzimi. Dhe kafe në mëngjesi vështirë se mund të pinë, pak ata që njohun nuk para pinë kafe në mëngjesi. Ose mund pinë një birë pas ditës, po vështirë. Mirë shumë, okay, Escobar, në fakt emri jot i vërtet është Emra Harizi. Harizi. Unë e pash vakt të shkruar që ishte Harit TZI, sepse anglisht, domethënë kthe Harizi. Në fakt është shumë interesante jeta, duke patur parasysh që ti ke lindur në Gjermani, pastaj është vendosur në Londër, që ke jetuar shumë vite. Dhe aktualisht je i famshëm në Shqipëri. Je me origjinë nga Peja, Kosovë, domethënë nuk di si ja bën ti që je kaq shumë gjëra njëkohësisht. Nuk di, domethënë që shto ja kom nis, domethënë po hiet puna diçka. Në fakt unë do të them Escobar sot, se është njëjën Esco, palem Esco si çfarë është kjo. Unë kam një intervistë në fakt që bëri shumë bujë mediatike që ti ke dhënë për Top Awards para ca kohësh. Po. Dhe e shprehur më konkretisht dhe ke thënë që historia e jetës time është goxha interesante dhe megjithatë mund të krijoj boom tek njerëzit që mund ta dëgjojnë. Në fakt, tek gjëra intervistat që ti ke dhënë, unë asnjëherë s'kam dëgjuar tamam të mirë fillin historinë e jetës tënde, duke patur parasysh që ti ndoshta ca gjëra i mbante për vete ose ke dëshirën e madhe për të shprehur në formë artistike me anë të këngëve që ti bën. Po pyetja ime është shumë e thjeshtë. Cili është ai detaj që ti s'e ke thënë deri më sot në lidhje me jetën tënde, por që ndoshta do të thuash tani? Në një dramë për shumë që ka ndodhur, ose nuk ndodhur? Ka një drama për mu. Aha. No drama? No drama. Jo. Një moment kritik për shumë që ke patur? Të të tini se të bëje muzikë, të pasaj papritur endepreve pak, pasaj rikëtere prapë që ishme këndë tjerë. Aha, po, dhe më thonë, jo, dhe më thonë, jo në asanë bu, se... There was a little drama, dhe më thonë, ka qenë do asanë, dhe më thonë. Po, dhe më thonë, më garë të jim konë shumë i në zonën jetë tem, edhe dhe më thonë fund vitit tash, dhe më thonë një kom njësë me jetës, dhe më thonë tash jam seriosisht, dhe më thonë no breaks, all the way forward. Cile është arsyeja që ti patë breaks? Se? Do sa në djetës, do sa, I felt like I love the music, më thonë, së më dash me bo muzikë për një atë. Për parë se të bëjë muzikë, gjithashtu ke shumë futbolist. Po, këm lujë top, po. Ok. Një është likovë, se këmë konë ma e vogë, lujë shatë top, dhe më thonë. E njofë këta, futbalisa. Po, këtë qëmë shumë nivel profesional, po t'jesh për qëfë? Po, dhe më thonë, këm lujë për West Ham, këm lujë për Charlton, këm lujë për shumë kipet forta në Londër. Po mirë, tani më këtë arsyet konkrete pëse undave nga muzika për një kocaktuar, po nga futboli? Jo, vetëm puna dhe... Dhe më thonë pëse jëmë kry me lujë top. Puna se kom pa vrau gjurin, për gjurin. Atene kom fillu muzikë, po atene jëmë nalë pak muzikë, dhe jëmë panalë, atene. Kom pa do sene një jetë se kom duft mi rëgëllu, e tash, tani jëmë gati, atene. Thonë që futbolistë nuk kanë vesh muzikorë, jenë dërë të paktët që
nga futbolist është bërë është marrë me muzikë. Si ka qenë ky kapërcimi? Si lindi pasionin për muzikën kur ti merresh me futboll, që është gjë shumë fizike? Unë domethënë për sim koni vogël, kam pëlqyer domethënë muzika. Po më vesh, e di se kam dorë, kam pas zemër muzikën, po edhe topin, futbolistin domethënë zemër, me të ditë kam dorë, po më vesh. Edhe domethënë ty ti kom pasin top, po zemën e kom pasin muzika, atë. Okej, pra ti do më thuash mua tani se si bëje femrat për veta. Po. Në më thuaj, ja. Me futbol, do më thënë duke ishur e të bluzën këshu kur bëngoj? Po, po. Apo me muzik? Po, muzik. Me muzik gjithë marë. Po, po. Qa një është një herë, Esko? Qish? Jo është zodiak? Jo, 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 jo. Që më rëzu. Në nuk me vesh fare në të? Shënë ato. Shënë një horoskopit? Ah, më trajom, ujore. Ujore, po. Kjo shpikon gjithë shka, dëmë thënë, Esko është gjithë kohës një i që ecën, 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 pas pak të flasim edhe për Ana, që është publikimi yt më i fundit muzikor. Po, në këtë pjesë parë flasim pak për kokainën. Më thuaj pak momentin e parë që ti realisht mendove që të vijë këtë titull, se është goxha tërheq, po nga ana tjetër nuk është kokaina tamam. Domethënë, title e kam futur në kokë puna se është femna addictive, addictive se kokaina, domethënë. Jo se për pionë, po a di në fjallë e bjen, se është femna addictive, distinct që i bella kokaina, domethënë është shumë bad. Si do të hajnë për mërëve. Êshtë e keqe, po s'ke të kohë patë. Po, që ka me bu, po. Në dikë që të gjuar dherë në konë që publikove këngën e mozikut kokaina? Jo, e kom një për para, po në kërështë asik të e kom pa një. Po nuk ka lidhje me njëra tjetën, si. Jo, jo, është tjetër tekst, po më duke, po më duke. Pa tjetër që është tjetër tekst, është të mërishë gjithë tjetër. Po, po, anglisht, kjo është tjetë. Po, është konga mirë dhe ajo. Po kam përshtime se ka pas një qikë shumë marketing nga mbra, pas e Escobar, kokaina, konga, po t'lu të përshetë. E di që shpëtë duke, dhe më thonë, Escobar, kokaina, dhe më thonë, e di, e di. Një një fjalli shëndrojë shumë mirë. Nuk e keni kesh, dhe më thonë, se keni kesh. Jo, e di përse, pyesin se të ideja është njerëzit e pasër kanë tendencën që të gjykojnë, ose para gjykojnë, në lidhje me emrin e artit që ti mund të përdorësh, po edhe nga emrat e këngëve. Dhe kur shikon Escobar, kokaina, thua që ky është i bad boy, i talentuar shumë, po që bëka do me thënë edhe nuk di. Sa lidhje keti me gjithë imazhin që mund t'i krijuar, pak të njerëzit që s'kan informacionin e duhur? Nuk po e mendon që do të thotë që nuk është një mirë. Ose unë fola shumë shpejt. Shumë shpejt. Ju them, si, pra, ka shumë njerëz që e shojnë atë Escobar kokaina, edhe mund të mendoj shumë gjëra. Mendojnë si janë bad boy, po. Sa lidhje keti me atë imazh që ata mund të kenë për ty? A jeti një bad boy? A jeti një bad boy? Shpejtje më thjeshtë. Jom person i mirë, dhe më thonë, këse i e person i mirë me mu, jom person i mirë. Këse i kesh me mui, jom kesh me ti, I'm a cool guy, you know. E se këna sa që unë nuk i bëjt dëm njeri, po kom rra qaf. Po. A që kam vërre unë shumë në stilin dhe mënyrën e jetesës së reperve, gjatë gjithë kohës, për shumë në Instagram, mundohen që të regojnë që kanë shumë lek, makinat shtrejnëta, mbulon këshu me flori, me gjëra, dhe nuk e di nëse kjo përkon me realitetin, pra këta repirat që dalin Instagram këshu, që kanë shumë lek, kanë realitet lek, apo amarin bërë shokve, makinat, këta? Jo, në dhe më thonë, jo mirë, adhe në kam jetën e mirë, nuk ka fatëse, i kam dhe më thonë, makina si mori rent, i kam ose janë të mijat, ose vlajt, ose shokit, ose adhe në kej mori dhe më thonë, rren ose kërsan së fatë se mu. Atëre, e bëjmë pak më praktike, se më suar të bëjmë gjithë ftuar këtë mua betë. Që kemi frikë t'i lëshojmë pasaj nga studio. Më të regonë që kjam florit gjitha të gjurat që t'i ke? Jam flori, ajo është, ato janë diamonds? Diamonds, VVS, po. Diamond, ajo. Ok, mirë. Ke njërës të sigur që mund të kthehesh me makinë? Nga studio? A i quet Escobar, ok? Nërman që ka njërës që ta me sigur. I basë e ka mundësin dhe mba. Mirë shumë pak të këvartit që ka i vënë qafën, po shumë dhe simbolin e flamurit shqiptar. Po. Që është në fakt simbol, për më thonë mi buke. Tashë, më thonë, tashë e kom bojë. Para dy jove, ma kam bo mu. Për vjetë, ja din. Bukur shumë. Kam është me ke lidhjet fort me Shqiprinë, apo ja? Po, po. Dhe më thonë, jam kom lidhjet, kom shokë, dhe më thonë, këto. Dhe më thonë, pra mu, dhe më thonë, Shqipër jashtë, dhe më thonë, ishte main. Po të më fojnë anglisht. Oshë vendi, se kom në zemrë, dhe. Êshtë vëndiot, vëndiot. Po, po. Po, përve se ke në zemrë, ti ka të pushime të këtu.
E më thonë Kosova dhe Shqipnia janë bashkë, më thonë, për mua, po. Përveç se ka ardhur kështu për qef në Shqipëri, unë di që ka dhe një arsye tjetër shumë fort për cilën ka ardhur në Shqipëri. Oh. Po për cilën ne do flasim pas pak. Oh. Po ne të fol. Sigurisht që vazhdojmë të jemi në Pop Culture dhe sigurisht që vazhdojmë të jemi me Escobars. Ne lam në një moment të caktuar në cilën po flisnim për arsyet pse ato e kanë sjellë në Shqipëri, përveç se qefin, përveç se vendi i tij, përveç se do shumë Shqipërinë, ka ardhur gjithësh një klip. Një klip i cili ka një super veçanti, sepse është hera e parë për ty që publikon një këngë shqip. Po, para herë të bëni këngë shqip, edhe më thon, kam qejf për bëni këngë shqip, gjithë kum dosh për bëni këngë shqip, më kanë të më thon, tash më bë dhe shumë më gëzuam unë me këtë këngë që kam dalë, edhe më thon gjizimi fillon shtunën. Të shtunën regjistroni. Po, regjistroni. Po, gjizimi. Por na tregon çik detaje të klipit. Shumë mirë kam qenë, është një vend bukur në Tiranë, vend bukur. Është një pizhinë, është një vila, edhe kena jatë, kena do nësajnë shumë të bukërë. Dhe me thënë... Edhe ka një live performance, të kumë së muna me folë tash, edhe këne me folë në klip. Dhe me thënë, me sa po kuptoj unë pizhinë, gjyra luksoze, i bje dhe femra. Normale. Ass is all around. Legs, ass. Je shumë fin, do të osha, shumë delikat. Nothing new. Mi shumë kemë faqë, kjo është një projekt që ti do e njësë është të një pak më parë, të shtunën gjirohet, dhe është me parë në shqip nga Escobars, për ta se publik shtu si rëzumeon, ta që për njerët që ta din. Edhe dhe shumë shpejt, kam për shtipin njavja dhe gjysëm, sa të montohet klipit të dali, por sot në orën 7 mora vesh, delë kënda jo dhe e radhë, si është anglisht. Po, kom një këngë, kam e do tash me mua në My Youngest, dhe më thonë, është një këngëtore që jam të pru tash në internet. Dhe më thonë, është shumë këngë fort, është shumë rap, edhe është shumë e mirë. Shumë anglisht është kjo këngë, po është shumë e mirë. E peshen mu shumë. Super, jo, kam vërë e në fakt që tek këngët që publikon, herë pasere ke tendencën për të bërë rap, po ama herë pasere edhe këndon. Dhe më thonë, duke si ke të dyja shumë qef, për shumë të po të zgjidhje, do bëje vetëm rap? Po, këta këngë, dhe më thonë, ku të kënoj ose rap, i kom më pëlqen të ditë. Nice, i alternon. Po kjo, dhe më thonë, që kjo si jam të dalë sonte, është shumë dhe më thonë rap, po është rap, shumë lezeshëm, adhe në pëlqen stili, në pëlqen I didn't feel si kom qujtë të më thonë si fillon That way të më thonë Okay That way Nuk that way është that way That way Gjithësi, ka njerës të cilët janë këshu gojtë e liga Shë i quajmë neve Që thonë që ja këta artistët që nuk kanë sukses në bot Vinë në Shqipëri Qëfar dhe të është Escobars të njerësve? Si është suksesi jëtë në bot? Ne pa follow me Drake aty. Po gjëri këto gjëra pra, o zoti më. Që shtom kohë, domethënë, shtom kohë, domethënë fazat mas i kam domethënë shqiptar më shumë të qitash, po. Unë kam domethënë me nimi me ku tash janë ata, dhe konkret gati sa ne bësh kom shef ka dola dhe na bash jo me çat rrugë dhe kush fola për asko bojnë, kës këni me po, dhe më thonë. Kjo pjesë e një shtëpje diskografike shumë të rëndësishme. Për qa? Je pjesë e një shtëpje diskografike shumë të rëndësishme, me sa di unë. Apo? Po. Dhe të thënë, është një shtëpje diskografike, cilë ti mund të ashtosh. Sa të që i unë. Dhe nga ka qëtë mërë në detaj, e pak? Që është... Urban Music? është Urban Music, po. Në UK? Urban Music. Urban Music. Kje pjesë e saj? Po dhe, për Urban Music e kje? Yes. Yeah, Urban Music is very big in London, dhe më thonë, o shumë, ja ka njës, ja ka fëllu pra 2-3 vjetëve u bo shumë me i malë atë në. Oke, gjithë kjo është për gjithë të njerëzve që Escobars është i sukses shumë në botë dhe po eksplorohë në Shqipëri. Po dhe Londër, po edhe Londër, dhe më thonë, ja ku më fëllu, dhe më thonë edhe këto dhe që ashtu jam tash, atë në, ata shë në bovë, shka më bovë. Super, më vjen shumë mirë në fakt që ti ishe sot me ne, sepse unë kur era e strefi bënte kongresa të para, doja shumë ta kapja të bëja intervistë, e dija shumë mirë do vinte një moment se do kapja më dot, siç po s'po e kap dot më fare. Kështu që sigurisht ne kemi ishim në Pop Culture Escon sot edhe kur të jesh me Drake-un aty duke bër duete, unë do vinda bëj kështu thua who's that? Unë më trazu vërtet unë më si njëri ku të takoj njërin e mirë. Unë edhe më thonë rrishë shok me ta. Po jo mësë është njëri mirë, sa ashtu duke. Jo. Jam që një keshë do më thonë. Në lidi, në lidi njëra. Energi në mirë, kujtë. The vibe, you know? Okej, mirë. Sigurisht dhe të kemi të temin në zakotë, flasim pak për Ana, që është publikimi me i fundit pak në për momentin, me i fundit muzikori joti. Unë e gjova pak, këmë shumë interesante, është rrishë në anglisht, dhe ti isha gjithë kohës atje duke bërë your thing, you know? Dhe ma thing. Sa ka zgjatur gjithë gjirimi i klipit të Ana? Sa ka zgatë, më thonë... Në ko? Po jo, s'ka zgatë shumë, për na
letër e ku bërë fillë shpejt. Okay. Dhe pse Ana? Pse quajtë Ana? Kush është Ana? Pra Anaconda akum po. Ma Anaconda don't want no. Po thash ta bëjnë shkurt, atë në ta prejnë mes, edhe e bo në Ana. E qartë. Po kam përshtypjen se do ta zbulojnë. Se ma thonë Anaconda, they think you know. Eksaktisht se kush është Ana, tek një projekt të ri që ka Esko. Një projekt që lidhet me televizionin këtë herë, por na tregoje diçka pak më përpara. Tregoj. Për këtë emisionin që të përshtim. Një show, kemi dëgjuar, si kemi dëgjuar kështu gjëra. Po, do të thon, jena të bua la meetings, kena do meetings, po kanë qef në Londër me ma jep ma om TV show, do të thon, si Kim K se ko në Amerikë. Kim Kardashian, po, për muzikë, me më njekë, do të thon, 24 hours, me më qyra, do të thon, adin në Londër me më bua. Big shot. Po e ke menduar mirë këtë gjën që të kesh kamera 24 orë 24? Po, s'ka problem. Dhe nëse e kam një jetë, nuk good life. Nuk e asgjë për të fshehur, domethënë. Ë? Nuk e asgjë për të fshehur. Kjo është e rëndësishme. Unë jam një person, si jam 100% real, s'ka false në mua. Nuk jam shaq ashtu më ki. Në momentin e parë, kjo është një pyetje tjetër. Në momentin e parë që ti realisht ke mundësinë, thjesht të thuash një emër me fan botërore, e do të thonë ata, duhet që ti të zgjedhësh një person tani që të bësh një bashkëpunim. Cili do ishte ai? Për të bërë një, për të krijuar një hit po themi, botëror, do të kesh mundsinë. Femër më shumë ka mundsinë. Unë më pëlqen këngë thonë. Bashkëpunim, këtë do zgjidhja. Më pëlqen shumë ajo Dua Lipa, më pëlqen shumë. Okej. Shumë këngëtore mirë, edhe më pëlqen shumë çabon për Kosovë, për domethënë shqiptarinë, më pëlqen shumë, është vajzë e bukur, edhe shumë talentuar, edhe. Po. Pse Dua Lipën dhe jo Rita Orën për shembull? Po jo, edhe Rita Ora, Rita Ora e njeh, e njeh kështu i në taku ka njeh kështu si shok a din. Do të thotë Ritën më që e njeh nuk e do. Po jo, jo. Ritën, jo. Po kam, jo se Ritën e njeh se çish ata po. Kto për se tash më pëlqen shumë muzika saj, a din, edhe mendoj se me bëni këngë me ta, zonit të dyve shkojnë. Në bëndë të tjera, Dua Lipa është me sukses shme aktualisë Rita Ora. Po, kohët më shumë sukses, kështu që aji i bje lapë si të di qarë bëndë. Njën shumë, okej, Esko, falemderit shumë që e sot në Pop Culture. Unë nuk nalja shumë e ty, edhe unë dhe dojnë atë dy, edhe me se përbesim që të shohim të gjitho projekte të radhës që kanë shumë. Folëm për tre projekte, sot në 7 kënga ere, të shtu në njësin gjërimet në basë një ave ndoshta kënga tjetër, në Shqip. Në Londër do bëga nami me show ala Kim K, kështu që ndroje shumë suksese edhe të shkosh lartë dhe më lartë. Përse shkosh ke pasion të madhë për të bërë gjërat bukra edhe jam i bindur që do arish majat. Faleminderit që ndoqët Pop Culture. Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube për të marrë të gjitha videot e Pop Culture në telefonin tuaj. Ose këtu për të ndjekur videot më të klikuara.